Zotë Misi, u folë shumë gjatë fushadhës elektorale për zjedhjet presidenciale dhe ato parlamentare se Kosova dhe Shqipëria ndërhyjnë në zjedhjet. E këtu e kam fjallën Shqipëria tek BDI dhe Kosova tek Vlen. Sa i sakt është ky, le themi, konstatim për disa opinionistë në gjykimin tënd dhe a ka ndikuar për mirë, për keq, për pozita e shqiptarëve, pavarësisht kajeve dhe qëndrimeve tyre politike, nëse ka ndodhur vërtet diçka e tillë? Që preferenca politikanët edhe për Shqipëri dhe për Kosove kanë pas çdo herë, dhe ajo nuk është asë ndaluar, asë dëmshme. Këta e radhe kemi pas një ndërhyrje pak më të madhe nga Kosova, nga partia e kryeministrit, edhe pse ai direkt nuk është shpreh, po me pjesëmarrjen e tij, me thirrjen e vetëm njerëz palë në takime me të kandidimi qytetarit të tij, edhe në listat zgjedhore të Vlenit, ishte një sinjal i qartë për qytetarët maqedonë se vetvendosja në mënyrë të fuqishme e përmban edhe inkurajon, po edhe ndihmon Vlenit. Do të thonë, nuk ishte diçka sekrete. Nuk është gjithashtu sekrete se kryeministri Rama ka preferencat e tija, po nuk ishte ndërhyrje të këtij lloji. Ne nuk kemi kandidat te Fronti Evropian i cili është nominuar ose është pjesë e kabinetit zoti Rama, nuk kemi pas fjalor si tem tashpër prej kryeministrit Rama ndaj opozitës shqiptare. Fundja fundit, erën e fundit, ai kundërhyni, ishte në vitin 2016, i mblodh gjithë përfaqësuesit politik, jo vetëm njerëz palë ose tjetrës. Kjo nuk ndodhi tash. Tash ju vetë mund ta vlerësoni cila prej këtyre është ndërhyrje ose jo. Unë vlen ta them se nëse në fund vitit 2023 ka pas plane që shqiptarët të unifikohen, eventualisht të ndihmojnë edhe partnerit të koalicionit. Rezultati i këtyre zgjedhjeve do të ishte më i balansuar në zgjedhjet parlamentare. Ne tash kemi një diskrepancë shumë të madhe ndërmjet VMRO dhe PMNS me 58 deputet nga 120 dhe LSDM-s me 18 deputet nga 120. Edhe kemi diskrepancë të madhe edhe si tem një ndihme e kësaj përçarje për fetoren e zonjës Siljanoska, pikrisht asaj e cila qysh prej inaugurimit filloi të tensionoj marrëdhëniet me partnerët të ndërkombëtar. Po kjo temë do të dalë, kjo temë nuk do të mund të mbyllet ditët që vijnë. Tash ka tema më aktuale, ku do të formojë qeverinë, si do të jetë qasja për ndryshimet ose si do të jetë varaspesha e ndarjes pushtetit. Vlen t'ju të tregoj se ndarja e pushtetit të llojit të cilin e kemi tash, shqiptarët nuk e kanë pas kur për vitin 1909, dhe me thanë ka pas një peshë serioze në dikasteret cilat i kanë mbajt partitë politike shqiptare, po jo vetëm në qeveri, po edhe në për ndërmarje publike, në drejtorisë e kështu me radhë. A do të arrijë tash partneri i ri që ta mbajë atë balans, duke marrë parasysh se një prej narrativeve të VMRO dhe PMNS-së, cila i fitoi tash zgjedhjet, ishte se na e morën shqiptarët shtetin. Domethënë, nuk ishte fjalia pikërisht kështu, ai është e BDI-s, po narrativi ishte ai se BDI-a e votuar nga shqiptarët e mori, va mori shtetin atyre dhe qeverisë, ndërsa LSDM-ja vetëm i ndihmon. Them këto narrative tash do duhet reflektohen. Po. Ose VMRO-ja do të për hirë të bashkëpunimit me partnerët shqiptarë edhe avancimit të integrimeve europiane, ose do të insistoj në atë narrativ që do të thotë se do të ketë largime nga puna, ndryshime, udhësi të shumë dikastereve, që do të ja ngushtoj sigurisht edhe kapacitetin e qeverisjes edhe partisë shqiptare cila do të bëjë eventualisht atë koalicion me VMRO dhe PMNS. Zoti Mysliu, edhe diçka të fundit. Këtu e kam fjallën për BDI-n edhe Vlen. BDI-a zgjedh që të krijojë një koalicion multietnik, Vlen zgjedh që të krijojë majorancën me VMRO dhe VMNE. Ke një koment në lidhje me këto dy qëndrime të kambeve shqiptare për momentin kundërshtare? Që prej ditës, prej 25 prillit, filloja i narrativi kush i ka votat shqiptare, është shumë e qartë, se vendvotimet ku ka fitu BDI-a, shumica janë me shumicë absolute shqiptare, po ka një numër shumë të konsiderushëm të atyre vendbanimeve që janë puro shqiptare, dhe më thanë, nuk ka votues tjerë përveç se
shqiptarëve. Vlen një narrativin para kampanjës, para formimit frontit evropian, e kishte me thirrje të gjithë komunitetet, mbasi BDI arriti ta formojë frontin evropian, ku ka një parti turke, rome dhe boshnjake, tentoj të ndryshoj narrativin edhe të sulmoj BDI-n për kushtimisht pastërtin shqiptare të votës cilat ata e marin. Të dy palet e din ku është votusi shqiptar, dalimi është afër 30 sa mijë vota, nuk ka mundësi që 30 sa mijë vota tjenë komuniteteve qera, aty shumica binodat e sa përqin, shumic absolute shqiptare. Po mund pengon që narrativi zhvillohet rreth asaj, a nuk zhvillohet rreth planeve qeveristëre, gafeve cilët i bën kryetarja e zgjedhur, edhe mbrojtjes të intereseve si kolektive ashtu edhe individuale shqiptarëve. Mos harrojmë, administrata publike në Maqedoni tash me gjithë ato dikasteret e veta ka një numër serioz të shqiptarëve. Nëse hyn në një qeverisje e re me një narrativ i cili shqiptarët fillimisht i proklamon se te ato nuk ka vlejt kualiteti edhe meritokracia, i stigmatizon në një mënyrë që ato mund t'jen edhe pre i një qeverisje të re, gjithë nemën të këthimit shtetit në duart e Maqedonasve.